Presidenti Ilir i është drejtuar me një shkres kryetare së gjykatës kushtetuese për mesë cilës i kërkon të vjetë në dispozicion procedura e ndjekur për të përcaktuar qështjen e shkarkimit të ti dhe provat si o caktuar relatori për këtë qështje. Presidenti thot se ka ri përsëritur kërkesën për informacion të dhëna dhe akte për para zhvillimit të sansës gjysore publike. Por sërish si pas metës, përgjigja e gjykatës kushtetuese ishte formale, jo përmbajtësore për as nga kërkesat e parashtruara me kërkon që në seanca gjyqësore si si të garantoj përfaqësuesit dhe mbrojtësit të zgjedhur prej presidentit e Republikës të parashtrojë të gjithë qëndrimin dhe pretendimet e tij pa u kufizuar në kohë. Kreu i shtetit shpreh se nëse nuk merr përgjigje për të gjithë informacionin e kërkuar, veçanërisht për procedurat e caktimit të, të relatorit të çështjes me short apo procedurat e tjera, atëherë do të dërgoj të hënën në orën 10 dy përfaqësues të tij pranë kësaj gjykate për të tërhequr të, të gjitha kopjet e dokumentacionit.